Ta korrigjoj veten, prap. Ndizet ajo fikse zjarja. Babaj. Babaj, unë kam thënë që është një nga njerëzit që unë kam zhgënjy jashtë mase shumë. Dhe që kam thënë edhe më përpara në shtëpi që kam tatuar gjithë familjen time në krah. Edhe në qofë se i ka të thinja në kokë i ka vetëm nga ana ime. Dhe jam pendu shumë. Ja është mërëse shumë. Pa. Onë që i e zemë në babet. Dëshira e me ka qenë që ti se dikush. Pa më qitë e babet, nuk qenë të plota me që të dëshira që ti të bojë që të dhe babet. Ti i di mirë për kemë që ti kalu. Pa më që më të shirë të zemë në disa ere, dhe babet nuk të shpajo dhe babet në mëna, të brengë, dhe duha që edhe të e këtë tua që babet ka qenë mërzitë me të rrisë. Edhe, unë ti kam farë të gjitha, unë duaj që ti kështë një jetë të rrugë, që ta kampion dhe të rrugë të rrugë, dua të daj kampion dhe atë, se në forës, edhe të jetë gjithë mërë, ose të kanë dhe babi ka besu këti, i në forës, të kurarë, dhe në kështë të dhe që kohë, edhe të rrugë të dhe mështi, po, dua që me të kujtë të rrugë, dua që të dhe të gjithë atë rrugë, ka të në forës, në kumës, të rrugë të rrugë. O shpirti gjaxhit ti, o se Ibrahime, ko e kam shunit u, o në e li gjaxhit ti, o se Ibrahime, o shpirti që ke po, o shpirti, o se ka gjaxhit qunit, kush e më i buki, ka më madhi ti me shpirti, o se Ibrahime, o shpirti, ko qunit me i buku, ku, ku e ka o të qunit, ku, po veqi, O zemra ime. O në hilë, ku jeti me shpjek? Ku jeti? Ka marrë mandhe ti për gjaxhin tatë? Kush o qonin me i bukur? Kush? Ku e ka gjaxhi qonin? Ku? Ka marrë mandhe ti? E pa gjaxhi? Ku e ka gjaxhi qonin tatuajit? Kjo është një për imë, Marbana. Noeli, e këtë e ka gjaxhi tatuash dhe këtë dora bashkë me Alesjen. Bëj qik me dorë, bëj qik me dorë. Qa kjo uqin ti? Qa kjo uqin ti? Ha? O shpit? Sa vje që ti, Noeli? Tre. Tre. E ka dikini me datë 28, që shorë? Bo tre vjeqë. Po, në qëshorë gjithë. Po, dhe qënë qëtë? Kushtë të ka po? Alesja? Kërë. Alesja? Po, dhe qënë qëtë në kërë? Po, është i mirë një ose jatë? Si është gjagjë jatë? Mirë. Si është? Mirë. I mirë? Mirë. Ka më madhe ti për oqinë? Po. Dë bëjmë qikë pomë pa bashkë? Ha? Po. Shri Varbana që bëjmë me qungërë në vogërë. Shri ju pak, vej duhet poshtë të kam su gjagjë. Hajde. Hajde që këtë gjatë gjatë, hajde, një, dë, tre, o shpirë të gjatë gjatë, o zemë në gjatë gjatë. Albana, shumë falim dhe. Falim dhe, Albana, falim dhe.
Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ha? Okay. Hajde bosh të qim vjaç. Edhe të qim vjaç u bosh. O Nailo, festove ti për ditën e gjyshit? Po. Po për timen? Po. Po Alexa, ç'a bën? Është ke spija. Është ke spija? Po. Thuaj çka ocho. Pasu I pa. Pasu s'po çef njëri. A, ka më mali? Po që fëllë që I gjojnë tarë. Do lënë futbol kur dalë? Pa. Ka më mali ty? E ke pa gjojnë këtë televizori? Pa. Pa lecën e ke rafë? Ja. Gjojnë që këshu me grusht? Bërë me grusht? Gjojnë pak me grusht. O shpijeti. Po. Po. Si më ndonë? Po. Dalim koridor. Si e? Di Fiorentina? Po. Po dalësht? Po, oke. Hadë bërë. Hadë. Jo jo marrë në rejtë. Ta marrë qunën? Në në mërë. Po marrë Fiorentina. Fiorentina më në gjatë? Ka marrë marrë të përgjajit? E ja të tako është të të. E këtë që përbara, shive që kështë të përbara. Hale, takoj me qikë. Përse kjo më? Kjo Noeli, kjo? O Noel. Më puth një qikë. Pufi kjo. Edhe të faqë atjetë. Jo e tina, të përbara jo e të dhe. Noeli, kjo Noeli është shumë gjeloze. Se le gjagjin fare. Se le gjagji fare t'lim me goca. Këte, këte. Gjagji, hapa t'ja. Si jeni? Mirë? Mirë. Si jeni qënë? Mirë. E shpia mirë? Ma ke po me hilë, jo. Pse? Se, por e babin tatë dhe mamin tatë para me, e? Evo, më të shkatë dhe të? Ne si zakone kemi vim ne për para. Ka dhe jo. Që që ka arë për lotume? Lokomet, lokomet I pimë mërë. Shkemi, mirë, si ke janë? Ju mirë, jeni mërzitur, jeni qikë. Mërzitur. Nuk më të gjanë, nuk më të gjanë. Nuk të gjanë, nuk të gjanë, po. Suj pa qikë, më su boka gjelozë, thuj se... A, përktem, a hëngre të shumë. Do dalësh jashtë? Jo, përktem ke bo dhe nusën, ke shpia dhe ke bo këshu. Gjelozë. Gjelozë. A dhe mami gjelozë. Unë e s'ka gjitha si e zinojtë, të që duke pa ty, kam shumë edhe nga ty. Mësot në që? Ku je, ku si je? Ideja është edhe Dorelat bëhet për Erion. Po, lidhe mërë Dorelin, po ne, ti e ke parasysh që ne kemi si rrasë, ne dalin I qikë. Gjët I dhe? E po, ne Tiranë si qëtë bëjmë që jeni fa, jeni fanatik. Albana, ne kemi qikë gjakë unë omën le, para mos, shpyrtin e zemën e kratë madhe. Eke, eke. Oke, oke. Falim djejtë. Po, të falja. Shë punë e shumë? Po, Dhe iki gjagjës dhe ta marrë, unë që përshë. Unë që I të bëjë. Mos qaj, Noeli. Dhe vish me gjagjën ti. Mos qaj, adet put. Adet put, qik gjagjën. Kësha fort, qik, kësha fort. Ika, pafshë. Këtore, do vi prapë. Këtore, shë. Pafshë. Mos qaj të? Mos qaj se mërzi përzaj. Pache. Nuk pafshim, t'fala. Nuk pafshim, shumë. Fala gjithë për këshpijë, vëllë.